si që thonë tashmë momenti i teknologjisë nuk do të mungoj as për sot. Kemi sjell makina, kemi sjell iPad dhe telefon të ndryshëm nga Samsung apo edhe Apple, por sot do të flasim për Motorola Edge, një versioni Motorola që kanë përshtypjen gjan më së shumti të mua të paktën më duket si ato të Samsungut edhe Android, sepse Apple është disi më i veçantë, këtë e dim të gjithë, por se çfarë do të jenë informacionet dhe se për çfarë flasim ne rreth Motorola Edge ju i ndiqni tani në Infotech. Motorola ka folur dhe ka marrë primarin në shtëpi. Është telefoni i parë inteligjent në botë i pajisur me platformën e re, Qualcomm Snapdragon 8, gjenerata e parë sapo dal nga prezantimi. Edge X30 u lançua zyrtarisht në Kinë 2 ditë më parë, duke rinovuar ofertën e nivelit të lartë të prodhuesit për të habitur më tej publikun. Motorola, siç ishte parashikuar, ka ofruar një version të veçantë të smartphone-it të karakterizuar nga një kamere e paparë 60 megapiksele përparme e integruar në ekran. Fletët e të dhënave teknike të të dy modeleve për pjesën tjetër janë të mbi vendosura dhe fillojnë nga një ekran 6.67 inch Full HD Plus dhe frekuencë rifreskimi 144 Hz. Zgjidhja e kamerës në ekran e bën natyrshëm versionin special dhe më tërheqës nga ana estetike, ndërsa baza e modelit mbyll kamerën për autoportrete gjithashtu 60 megapiksel, në një vrim më klasike të pozicionuar në qendër të skaj të sipër. Konfigurimet me 8 GB ose 12 GB RAM dhe 128 dhe 256 GB hapësirë të brendshme, ndërsa ndarja e kamerës së pasme përfshin një treshe modul me sensor 50 megapiksel, njëri për optikën standarde, tjetri këndë ultra të gjerë dhe një 32 megapiksel për zbulimin e thellësisë së fushës. Një ndarje e plotë lidhjes 5G, NFC Wi-Fi me band të dyfish, Bluetooth 5.2 dhe një bateri 5000 mAh me mbështetje për karikim të shpejt në 68 W. Plotësojmë pamjen. 13 minuta janë të mjaftueshme për të rikthyer 50% të karikimit. Smartphone-i vjen në treg me Android 12 të para instaluar dhe të kombinuar me ndërfaqjen e përdoresit MIUI 3.0, ndërsa veçoritë e software-it që ja vlen të përmenden është ai që ju lejon të përdorni aplikacionet e smartphone-ve në një ekran të jashtëm, pak a shumë si Samsung DeX. Paraprosit e telefonit inteligjent nisën sot në Kinë, ndërsa disponueshmëria aktuale është caktuar për 15 dhjetorin e ardhshëm. Fillon nga 3199 yuan, versioni 828, dhe arrin në 3991 yuan, të edicionit special me kamerën e përparme në ekran. Motorola ende nuk ka zyrtarizuar ardhjen e smartphone-it në tregjet ndërkombëtare, por për momentin duhet të presë një deklaratë zyrtare pikërisht nga kompania Motorola për tregtimin me një emër tregtar ndryshe, Edge 30 Ultra.